Një roje si lokale, kupton që në njësi Gjajt vet më një roje Apo Gjajt vet Gjajt vet Gjajt vet, pardone mua Kuj njët prokurë përgjiz me rojes Po, Gjajt vet Roja pa prokurë dhe i mori hotelin Gjajt vet për ishë su gjenës e përgjiz me Dhe më dhe tjesh për maruar sa këshu pagesat, taksat, dhe dyrime Më thënë në bashkije gjera tjera, vetëm për kaq Mirë po që ndodh Sigurisht që një sërina stradine se kjo Betëm Shqipëri mund të ndodh pe Kthe edhe një ditë bukur, vini blokojnë hotelin e ti. Mirë. Hotel W që është diku nga rrugë Elbasanit. Po pse edhe ç'a bëra? Ha, ç'a ke bërë ti? Ç'ke bërë ti? Ha, ç'ke bërë ti? I ke marrë vene në bank 300.000 euro. Unë? Po ti? Unë? Po mërë ti? A jeni sigurt? Po sigurt ti. Po kur tha? Ja, hajde këtu tha. Nuk kam hallë si pas ka marrë, po ku i kam hallë gju? E, tu, ndërkohë që personi që i mori për shkollet pak, Ka ikur nga Shqipëria, pa sigurisht, me 3.000 euro që ato bojmë më duaj. Qa do bojmë duaj? Të tri shkotë të vend, bukur. E, thot njoni atje në shkoder, sa me gjithi në shkoder. Ja, me nuk ka mundësi, zogomarit. Mu më thuti zogomarit. Shar fletë, mërë. I gje fjallën zog, se më ofendon qumë. I gje fjallën zog. A të lutem. Të lutem, mos afim gomarin në këtë formë. Dhe kjoj baca, si e ka, Lala. Lala Elbasanit, ani me lenit, a bëllu i gje më dhe, ka mota një mjerë. Nuk besonë, nuk Po që është problemi që i ka marrë? E ka problemi si e ka dhënë banka? Lere! Lani e thot edhe mund të ndodhi këto gjëra. Jo si i ka marrë, po si e ka dhënë banka? Që është problemi? Dijin e pak ankesë në apin e parë. Më 23 djetor të vitit 2016, merë një verë se jeni debitor pranë Veneto Bank me një shumë prej 300.000 eurosh. Si është historia? Po, unë që umë së kallë së lësufaj, Në vitin 2012 i kom pas lëshu një përkur gjajstim për arsye sepse her isha mërëna shteti, her jashtë shteti edhe me më kryu veprimet në institucione, një përkur të përgjithshme. Pas të një vend një përkur nuk përmenet që të lehet garanci koletariali jem ose të mori kredi, e guhto, edhe të mori Kënë nuk e ka morë asë për vete, po e ka morë një pale tret. Pale tret ka qenë roja i objektit tim, e guhto. Kë kam rrime i morë 300.000 euro një roje, kam rrime i morë 300.000 euro kredi të Veneto Bank. Qëfar dokumenta shë mori roja këtë kredi? Dokumentat e din banka, se qar dokumentat ka quet i vetën banka. Po nështë të një vend, gjaja jem nuk ka firmos kontratën e kredis që të mori 300.000 euro. Aji ka firmos vetëm kontratën hipotekore. Së si e kanë mashtru, ose si e bon, nuk e di. E ke kupto, mo qa bon. A unë e qa kom vërtetu, tashti, mi të na është një certifikat falso aty, e falsifiku me dhe me thonë që thot, Sokol Sulisufa e është beqar. Ma përshën dignitetin e biznesin e gjithë dëzion. Një roje, me banken, kanë mëri me morë 300.000 euro, edhe kanë mëri me mlonë muë hotelin peng. Së si kanë mëri, ta gjojnë banka me rojen. Bukur! Ate, që da? Shtu është ku shëtite dhe nuk rikë biznesin. Pa bra, dhe se së këllë, më shkollat e porë, se që që banë vaki. Roja. Pra, roja i lokalit, i restorantit. Roja, po kishtë maru universitet në Anglijë dhe shqë. Jo, mëne, problemi në shumë i madhë, ku tonë, a pasabit të të ndjekim, do të aserojmë sonë të gjithën, po si mundet sot, Një rojët, më thënë, a i mund këtë qenë dhe një njërë ndërtimer, a mund këtë qenë dhe jurist edhe kandidat për president. E pasa qenë rojët dhe alamet rojët. Po pra, po, funksioni ishte thjesht rojët lokali. Sokoni si shok për të mëse lëmë papune, vuri rojët tjetha, se ta që një bëjnë të gjithë, se dhe le.
Nërko Roja, usta minon, usta. Po mi Roja usta, që kopsitit letrat. Po si mundet, venit o bank, i besoj Rojes, dhe i da plot 300.000 euro. Po kjo është Roja pra. Kjo është Roja. Se shiko, maj men, dhe më thënë, kur ka marrë një kredi, 10 milion lekë që mu desh, po, o perëndije madhe, muam... pia kafe me pronarin e fondacionit atje, edhe vini më trisi, sa mirë duhet firmosh bak dhe, po, prit më se jo me pronarin, hajte më mësa, hajte më qohë atje, mua më kanë kontronuar. Unë jam sa i miri që më njifni, të lutem du të vi mami dhe babi, këtu që thënë që kjo të qunin. Shka për pronarin më, mu më kanë kontrolur në trup. Që kjo të do kredi. Më shvesë nuda, më futën i dhomë, me dores, që do kredi do ti? Ta shojim një sa mban, ha? Kanë mojnë Eliza Dënëj, aje djali Recepit ma vërteto. Ja, bravo, ja. Edhe sa lekë more? Së 30.000 euro, për shpi. Euro, për shpi, po kërë. Da shqe 300.000 euro. Këtë pas ka marë 300, shfarë roje. Jo, si e ka dyrua dhe kontrolin. Tu kam halë, atë, atë, atë. Kush kalon bi 30.000 euro, s'ka kontrol. Atë janë që i rrëtën. Dhe e pak avokatë, njëra shpjegon qartë procedurën në... Procedurë. Në fakt, është pjesa ankimimit e Sokolit që ka 4 seanta para pregatitore që bëhet. Nga që s'po gjenë Rojën? Roja, shko dhe pak. Ehu! Roja Santrope. Dike i pak. Kontrata e kredisë është nënshkruar në kundërshtim me gjitha rregullat të parashikuar nga kodi civil. Pse? Që do të thotë, kontrata e kredisë është nënshkruar në të njëjtën datë me kontratën e hipotekës, por është nënshkruar, regjistruar në regjistrin notarit para kontratës së hipotekës. Pra, kjo do të thotë që kontrata e kredisë është bërë fakti kryer, nënshkruar mes kredimarrësit e Zmir Koloshi dhe Veneto Banks, dhe për të justifikuar këtë kontratë kredi, hajde të bashkangjeshim edhe një kontratë hipotekore. Nëse në rastin përsëri më të keq, nëse kontrata e hipotekës do figuronte regjistruar para kontratës kredisë, mund të lindin dyshime tek një farëlloj gjysmë ose çrek ligjshmërie kësaj. Pra kjo do thotë që është kontrata e hipotekës është bërë për të mulur punën e pisë që është bënë kontratën e kredisë. Deri tani është zhvilluar 4 seanca përgatitore. Ju dallojmë një gjë, seanca përgatitore, seanca përgatitore dhe seanca gjyqësore, seanca gjyqësore. 4 seancat përgatitore nuk është arritur që të kalojnë në seancë gjyqësore. Pse? Sepse debitori ose kredimarrësi thuhet që është larguar rreth territorit Republikës së Shqipërisë. Të paktën kështu vinë në njoftimet që çon në thesen, fletirin që çon gjykata, thotë larguar. Një herë thotë larguar, një herë thotë ka ndrur banesë. Unë them që në kushte normale do të ishte marr kërkesa për vendosjen e sigurimit padisë. Sigurimi padisë do thotë pezullimin e veprimeve përmarrimore deri në shqyrtimin e çështjes, përfundimin e shqyrtimit të çështjes nga kjo gjykatë. Bukur fot, 4 seanca pregatitore. Interesante, Hollywood i meri po film të historisë, jo interesante shumë. Nese, me gjithatë, ka akoma gjithë se më shkuen s'ka mund t'i bëni galat, talë një kotë, rëndoni biznese privat. Ore, atere, mi nëruar dhe njerë. Kam pasur një lokal, hotel, që e sot e quen W të kruge e Basani quen. Nuk e ka kyta shi, e ka banka. E ka banka. E ka pas kyt. E ka pas kyt, a gjesh, është garanci, sepse ishe pjesa kolaterale për të marrë 300.000 euro. Nuk u shlynë 300.000 euro. Roja spati mundësimi i shly se iku për më të... Su po do të Roja dhe imorë më të... E ka të marrë hoteli në bukur, dërsa qëshja të zhidhet e të qyrtohet për në këtë vënd... A mënë mërë, se jam kurë, më lirë më së boni që... Një sekund. Si e ka marrë mërë buri, se duen letra, ma disa letra kam qumë për kredin time mërë. Vërtetim page, vërtetim që i merë frymë, vërtetim që i e gjallë. Orë, siguracion, siguracion shëndeti, duhet që ti do marrë të... Nga gruja, nga baba, nga nona, si ka bërë gruja. Se di si ka bërë, po jo. Kë që i ka Arsen Lupin mërë që gruja. Jo, po ka disa elemente, aty ka disa elemente që ata të bankës, në fakt, ku flasë Veneto Bankës, banka ku është marrë kredia, po personi, aji agendi i kredive që i ka bërë të letrat, po, nuk i ka vënë re. Ka dashur të mosive re të themi. Jo, ka dashur, nuk i pas ka vënë re. Po sigurin. Sepse ka qatë detaje që ka qonë një certifikat që ka që thotë që jam më këshu. Beqar, nërko që Sokoli është i martuar që nga 90-a e largët. A, po këta më thujt i marrë bërë. Pra, pra, kanë marrë një certifikat. Po kjo pas ka qenë inside job. Oke, pra, se po t'ishtë i martuar, sigurisht që do donë dhe një vërdetim dhe nga bashorja për të marrë, për të lënë kolaterale bank, atë hotelin, biznesin e tyre. Për jo, e kanë nxjerë si beqar me dhe me që të firmose vetëm ky. Pësi mundet ka marrë sot një certifikat në një njësi?
Sigur është beqar në kuqe ishte i martuar. Bën këto gjëra. Bën këto gjëra. Bën këto gjëra. Bën. Ore kushdo i bën këto gjëra. Kushdo i bën. Ligjeni pak, ligjeni. Veneto Bank ka arritur që t'i japi 300.000 euro kredi një roje. Se si e ka bërë këtë? Emisioni Stop erdhi për të pyetur se si arriti të kthejë një roje në milioner. Veneto Bank na ktheu një përgjigje që këtë lloj informacioni nuk mund na vendosë në dispozicion, pasi përbën sekret e informacionit të klientit. Megjithatë, emisioni Stop arriti të siguroi rrugën se si Veneto Bank ka shëndërruar roje në milioner. Si të bëhemi milioner, pikërisht kjo është rubrika që duhet të hapi Veneto Bank. Ajo ka arritur që një roje ta kthejë në milioner, ku i ka dhënë 300.000 euro. Pikërisht, ishte roja e hotelit dhe e di si arriti. Në vitin 2012, zoti Sokol Silisufaj, i cili është dhe pronari legjitim i një hoteli, i kalon një prokur të përgjithshme të afërmit të ti, zoti Tërgjep Sadria. Kjo prokur përmban 7 pika, por në asnjërën prej tyre, zotit Sadria nuk i jepet e drejta që të marë kredi. Pikërisht me anë të prokurës të përgjithshme, zoti Tërgjep Sadria arriti që të marë kontratën hipotekore, të cilën e ka firmosur vetëm ai. Më pas, kemi hapin e tret, kemi një kontrat kredie. Këtë kontrat kredie e ka bërë zoti Ezmir Koloshi, cili ishte roja e aktivitetit të zotit Sokol Silisufaj. Pikërisht zoti Ezmir ka arritur që të marrë 300.000 euro. Ezmir Koloshi, pra roja e objektit të zotit Sokol Silisufaj, arrin që të siguroj një certifikat familjare të zotit Sokol, një certifikat në të cilën ai rezulton që të jetë beqar, gjë e cila nuk është e vërtetë. Dhe pse është bërë kjo? Kjo është bërë nëse zoti Sokol Silisufaj do të rezultonte në certifikat që ishte i martuar, atëherë do të kërkojë dhe miratimi i bashkëshortës. Pikërisht Veneto Bank ka shënuar. Gjithashtu bashkëlidhur kontratës së hipotekës janë letër njoftimi i zotit Sokol Silisufaj, certifikat familjare në të cilën rezulton statusi martësor si beqar. Çfarë nuk kërkon miratimin e bashkëshortes së tij. Po çfarë ndodh? Zoti Sokol Silisufaj është i martuar dhe madje ka dhe një djalë. Këtë certifikat familjar arriti ta siguronte emisioni Stop. Imagjinoni banka se çfarë serioziteti tregon kur merr përsipër që të japi një kredi për 300.000 euro. Kjo është një certifikat martese në të cilën citohet që zoti Sokol Silisufaj është i martuar që prej vitit 1990, ndryshe nga që pretendon Veneto Bank, dokumente cilën e ka falsifikuar Ezmir Koloshi, pra roja e tij. Këtu kemi një kontrat shtesë kredie e cila është nënshkruar me datën 16/6/2015, ku 300.000 euro të marra nga Ezmir Koloshi janë konvertuar në lek. Më shkruan se ka skema. Më shkruan një vajzë interesante. Më shkruan thotë, sa mirë thotë, jam shumë kurioztar të di banka e ka kërkuar të më thonë këtë statementin e pagës vjetore këtij roje. Jo, s'e ka kërkuar. Po çati çonte rrogën e rojes di çonte? Ë? Rrogën e rojes. Po prandaj po them, ne se gjithë 300.000 lekë kredis kishte marrë me rrogën e rojes. Ja falë kolateral godinë e dikujt tjetër. Po mirë, ka vajtur një hipotekë banka ose çfarë letash hipotekori ka çuar që si në emër të kujt ka qenë emër si ja kanë dhënë më 300.000 euro. O bla. Po ku i kishit ato zarfe të mëdha për me fut 300.000 euro? Po mor mor. Sa të thjesht bëjmë logjikë vaje kot. Mundemi sot ne të vëmë çypi për një hotel sot. Po. E fillë punoja. Po e fillë punoja. Po shtim të kaçif kushikën jashtë dhe njëri do ta haj. Jo, ikim të dy më. O bla. Kom të shpejta fal një bar. Si thua për shumë ti vëm syt 15 kaçit. U them tegun. Tegun. Okej, okay, tegun. Gjeni një moment që Samir Manesh jashtë shtetit. Kredi. Po. Mori tani, u sham këtu thë. E mos e kemi pirë, bëjmë shaka të çike këto. Mos të shaka bëj. Nëse iku e mbyllin. Pra, fillojm punë roje ke tegu. Po, roje unë. Flasim me Samirin se na njeh. E fillojm punë roje. Po, roje. Ikën Samiri, pa. Në ditë që ka fest. Po, shumë kur shku festa ashures ose. Ikën ai gjithmonë te bankani. Bank. Po, mos a më lërë të atë. Ku shkon? Po pra, atë dit. Nuk duhet jetë fest kontare, thotë se mbyllin bankat. E, mbyllin, e, po ke, e, po mire, ja, se. Ore, duhet ishë usta, sa i roja kënë që ka marë. Vetëm se ka i problem. Gjo se kjo se realizot, nge në mëroje, kësa një parë një. Me roja, se ndodhë dhe që nuk e aure. E, ma da gjithë, si daj, qari dhe që diri bashkë flinë. O merë 2 milion euro dhe ikë, o një roja të ikë, nuk e tegu, si të duash. Alba ti, me këje, me rojen apo me t'i ikërën, me këje?
Alba është për të ikur me një roje. E, do të kemi vetëm pas pak. Do të flasim për... O, që përkina hajtë për këtë historinë. O, që galate ka këtë venë, mo. O, historina së rëndime të pa funë. Po, si e botë këshu këtë venë, mo. Adere, e... Ne ishim populli që shkoni ma Skënderbeu, në kruinë, në kruinë. Adere, jo, stop. Për i të vërtetës dhe për të qenë shumë i hapur, bankës i bëra kërkesi që pa admiruar për gjitha shkresa që qërë kanë hapur për të parë dosjen. Nuk ne dha për të rajdur privacy në klientit, nëse do mund të asili përfajsusin e saj tu, të në qërëj gjithë procedurën e 300.000 euro. Nuk jemi, janë sekret ato. Sepse së koni për të punë ankohet. Janë sekret ato, nuk jemi. Janë sekret ato, e të kemi. E kopjojnë bankat e tjera. Do të jemi edhe pas pak, do të flasim për zjarfiksit. Këtë kategori që në fakt ka një tendencë, ose ka një përpjekje për të rritur pak rrogat për kushtet e tyre. Këtë pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.